Prania e mbeturinave vjetë re çdo ditë më tepër në rrugët e Shkodzetit. Banorët e kësaj zone, që njihen nga banorët si tuneli, janë të rrethuar nga mbetjet. Për një kohë të gjatë në këtë rrugë nuk kanë ekzistuar koshat e plehrave, çka bën që banorët i hedhin mbetjet në rrugë dhe ata të mbeten pa pastruar. Në këtë periudhë, kur temperaturat janë rritur, prania e mbetjeve shkakton dhe erën e rëndë, të cilën detyrohen të adurojnë të gjithë kalimtarët dhe qytetarët që banojnë pranë. Banorët e zonës ankohen se nuk kanë kazane të posaçëm për hedhjen e mbeturinave, duke bërë që ato të grumbullohen në një pjesë anësore të rrugës. Për më tepër, anash rrugës ndodhet një kanal i hapur i cili është ndotur dhe i te mbushur, por që paraqet rrezik për qytetarët që kalojnë aty çdo ditë. E pastruan para 6 muajsh. E ajo në marrë e ndërtimit kësaj. Po kështu si shkojnë bidon në gjithë mëna. Ose vështirë për ju jetoni të gjithë të erat? Hajde mirë ti nuk jetë të dhëtë nga erat. Unë që kam punu 25 vjetë ndërtim dhe kam qëfin kodë, kur vjetë të sa më shpivën bajamet nga qëtë qina. Ska kosha, ja, ja, ka ne, për ne kam bo mojnë, ka pe hurë. Nuk ka? Nuk ka kosha. Ne janë kuar të njerë? Po janë ku ma lëmbiri, po kjo punë, është e përshirë. Ta këshurë në këte, si jemi në sa për satë. Nuk kanë kosha, s'kanë bënë ata kosha. Shumë keq, shumë keq është këshu, se bjerë të smurë. O dhe neve këshu jemi, që të shosht të pislikja akoma, s'ka më më keq, po kur të zës ke qarë benë, kur të nga dy gjonë? Po me më keq s'ka ku të veje, neve futë që vim që nga dy qanje këtu, era me keqe, jo si që shini dhe vetë, po. Banorët shprehen të shqetësuar se ambienti ndotur është burim sëmundjesh për vetë ata dhe fëmijët që luajn aty pranë. Zona tepër e ndotur mund të vijë re dhe tek kalimtarët e rastit. Por, pavarësisht kësaj, mbetit nuk reagojnë. Përkundrazi, ato vazhdojnë të shtohen dita ditës.